gabim që e bojnë shpesh njerëzit thojnë ka thonë Allahu azze ue xhel nata e Kadrit është sa nimi muj. Nuk është kështu. Kështu nuk ka thonë Allahu azze ue xhel. Allahu azze ue xhel ka thonë nata e Kadrit khairun min, ma mirë, ma e vlefshme, ma me vlerë se nimi muj. Jo sa nimi muj. Është dallim shumë i madh. Si shembull, me të thonë unë tashti i kam ma shumë se dy euro në xhep, ça kupton? Dy e 20, 2 e 40. Po me të thonë unë i kam ma shumë se 1000 euro, thu 1100, 1200, e vrejnë, sa ma i madh të është numri bazë, qaq ma e madhe është kjo ma shumë. Kur thash 2 euro, 2 e 20 cent, 2 e 30, kur thash 1000, 1200, menon që i kam. Domethënë, kur është numri bazë 1000, ma shumë është, ma shumë. Allahu nuk ka thonë sa 1000 muj, ka thonë ma e vlefshme se 1000 muj. Kështu që kujdes me edebin, me kulturën e juve se qysh sillni me ajetet. Sa herë të nish dikon tu thonë, ka thonë Allahu azze ue xhel nata e Kadrit është sa 1000 muj, thu jo, ma e mirë se 1000 muj. E lusim Allahun azze ue xhel me na ba prej atyne që pasojmë dinin e Allahut azze ue xhel.